të mërkurën e javës e ardhshme do të jetë prova a parë zyrtare nëse institucionet evropiane do të mirë presin ose do të akundërshtojnë kërkesën e qytetarëve shqiptarë për ndarjen nga Macedonia Veriut kur bëheja të vendosë për negociatat në muajnë qërëshorë. Në amendamentet e paracitura për progres raportin e ri kërkohet që Shqipria të vlerësohet veçmas nga Macedonia për reformat e kryera për hapjen pavones të negociatave të antarësimit në bëhe. Këshilli Evropian ka dështuar të përmbush premtimin e BE-s për të nisur pa vonesa të mëtejshme negociatat me Shqiprin. Jemi thellësisht të shqetsuar se kjo vënes përbën një rezik serios për politikën e zgjerimit në tërsi, pasi po dëmtonë reputacionin e bëjes si një partner i besuëshëm dhe aktor serios gjeopolitik. Propozimet të mbajnë firmën e eurodeputetve bulgarë që ashtu si qeveria e tyre mendojnë se Shqipria i ka plëcuar kushtet e vëna dhe nuk duhet të mbetet më pengi shkupit. Ndër 279 amendamente që do të hidhe në votim më njëset pril, kërkohet që të vjoj dialogu në dërpartiak për reformën e rejës gjithore dhe ato territoriale. po ashtu vlerësohet të zgjatja me konsensus mes partive parlamentare të mazhurancës dhe opozitës, mandatit të organeve të vetingut të paktën dheri më 31 djetor 20. 2024. Draft rezoluta pritë të kaloj për në seancat plenare në vijim të Parlamentit Evropian.